Ko është për blokun special dhe shumë të dashur për të gjithë ne shqiptarët në botë. Në asist këja avë temë kryesore ka me qenë shkëlqimi i Erxhan Osmanit me Daru Shafakën dhe atë në përballje direkte me kampionin aktual të Evropës Anadolu Efesin. Sa pik i ka shënu Erxhani dhe si kaloi kjo ndeshje me Anadolu Efesin, do ta mësojmë në vazhdim. E sa i përket Edon Majunit, i cili po e vazhdon shkëlqimin, ai pati një tjetër paraqitje mjaft të mirë në dy duele, fillimisht në FIBA Europe Cup kundër Kalev Kramos nga Estonia, skuadër të cilën e njohim mirë, e më pas edhe në weekend luajti kundër një tjetër skuadre që ne e njohim mirë në Bundesligën Gjermane, skuadra Chemnitz. Kemnici, cili ka luajtur në FIBA Europe Cup kundër Golden Eagle Yllit, ndërkohë Kenan Spahiu luajti për Pënar Kashiakën, u kthye në përbërjen e Pënar Kashiakës, edhe pse ishte diskutuar, pra kishte thashë thëme, për një kalim të mundshëm të Kenanit, rikthim të tij në Beşiktaş, i cili aktualisht udhëheqet nga ish playmakeri i Trepçës Igor Miliçiçi, dhe pikërisht këtë vikend Pënar Kashioka dhe Kenani u ndeshën me Beşiktaşin ish skuadrën e tij. Gjithashtu nga sonte, t'ju them se do ta përcjellim edhe suksesin e aktualisht basketbolistës më të suksesshme shqiptare Astera Tuhinës, e cila me shumë sukses po luan në NCAA, pra në divizionin e parë të kolegjeve amerikane në basketbol për skuadrën e Washington State University, skuadrën e Cougars, dhe aty me të vërtet po shfaq lojra fenomenale, madje edhe ESPN-i është duke bërë lajme për te. Gjitha këto dhe shumë më tepër në vazhdim në kuadër të blokut shqiptarët në botë në asist. Këtër, rubrikën e shqiptarve në botë të nisi me Erxhan Osmanin, që e pati një nga paraqitjet më të mira në karierë kundër kampionve të Euroligës Anadolu Efesit. Osmani ishte fenomenal dhe në 27 minuta lojë realizoi plot 31 pik, duke marrë edhe 4 kërcime dhe bërë një asistim. Megjithatë, këto nuk mjaftuan, pasi Daru Shafaka pësoi disfat me rezultat 80-83. Daru Shafaka luajti edhe në mesjavë në Ligën e Kampionëve, duke u mposhtur thellë nga Tenerife 59-80, ndërsa Osmani luajti për 21 minuta dhe kishte 8.7 kërcime, një asist. Edon Majuni me Kral Saim gjatë javës që lan pas psoi dy humbje të ngushta me nga minus 3 pikë dallim. Gjatë mesjavës Kral Saimi u mposh nga Kalev Kramo 76-79 në kuadër të FIBA Europe Cup, ndërsa Edoni ishte pikëshënuesi i dytë më i mirë me 16.5 asiste e 2 kërcime për 23 minuta sa luajti. E në weekend në kuadër të Bundesligës së Gjermanisë, Kral Saim u mposh nga Chemnitzi 79-82. Edoni në këtë ballavaçim luajti 18 minuta duke realizuar 11.2 kërcime e 2 asiste. Nga lëndimi, këtë weekend u rikthye Kenan Spahiu që u paraqit me Pinar Karşıyaka-n. 18 minuta ishin të rezervuara për Spahiun që kontriboi me 6 asiste dhe 1 kërcim. Përballë ish ekipit të tij Beşiktaşit ku Karşıyaka arriti fitoren me rezultat të ngushtë 94-90. Super talenti i ri Arlind Konjuj vazhdoi edhe këtë weekend me paraqitjet e jashtëzakonshme në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, duke shënuar 22 pikë, duke vjedhur 5 topa, duke marrë 3 kërcime e 1 asist në fitoren e saj fair ndaj Cypress Ridge 74-48. Te femrat, ekipi Astera Tuhinës, Washington State University Cougars triumfoi ndaj Kalifornias 60-70 në NCAA 1. Shpresa përvacuese së Kosovës që gradualisht po merr formë dhe po ngritet në karrierën e saj, në këtë ballavaçim luajti me 5.4 kërcime dhe 3 asiste. Këtë edicion, Astera po luan me mesatare prej 7.4 pikëve, 3 kërcime dhe 2.2 asistimeve në NCAA 1. Sa ju përket trajnerve, Ilmen Bojra arriti fitore me Homburgu në Bundesliga 2 të Gjermanisë për femra, vashat e drejtuara nga tekniku Prizrenas në poshën Marburgun me rezultat 71-59. Ferrara e trajneri Spiroleka në Serie A2 humb poshtë nga Forli 97-89, ndërsa Besim Agjuni dhe skuadra e tij Raiders patën pushim